Ose qemi njoftuar para një dite që 2 maj nuk do të jetë dita kur do të votohet rezoluta e propozuar nga Gjermania dhe Ruanda për shënimin e ditës ndërkombëtare të Gjermanisë të gjenocidit që të njihet dita ndërkombëtare e gjenocidit në Srebrenicë. Sigurisht që arsyetimi për shtyrje të votimit ka qenë që shtetet anëtare duhet ta rishikojnë edhe një herë tekstin i cili është propozuar që të votohet sigurisht, dhe sigurisht që kjo besoj që nuk do të merë shumë kohë dhe prapë do të kthehet në agent për të votuar në Asamblenë e Përgjithshme në Kombet e Bashkuara. Pak a shumë, presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se kjo ka ndodhur sepse kanë arritur t'i komplikojnë pak gjërat, por a do thot kjo, si pas soj që pëthoni ju zoti Alia, se nuk do t'ket sukses, në me gjitha të një gjë t'il do ndodhë, do t'votohet me pa tjetër kjo rezolut? Po vetë fakti që Kombet e Bashkuara e kanë krijuar Tribunalin Penal Ndërkombëtar për Ish Jugoslavi, dhe vetë fakti që ky tribunal i ka vërtetuar krime si gjenocid të cilat ka ndodhur në Srebrenicë, do të ishte jo e logjikshme që po ky organi i Kombeve të Bashkuara të mos i aprovonte ato fakte të cilat janë bërë të gjykuara tani. Sigurisht që Kombet e Bashkuara dhe shumica e shteteve do ta përkrahin këtë rezolut, edhe dita ditës po shohim që edhe publikisht shtetet dhe organizatat të ndryshme po dalin në përkrahje të kësaj rezolute. Pra po thoni se nuk ka patur dhe nuk do të ketë në fakt sukses Serbia në atë që ka bërë me shtetet tjera, në lobimin që ka bërë me shtetet tjera, sigurisht duke implikuar edhe atë përkrasin e aleatin më të madhë të Serbisë në këto qështje dhe në të tjera Rusinë. Po ne e kemi parë këtë fushat kundërshtuese nga Gjermania, po ashtu edhe nga Republika Srpska, dhe kjo tregon që ata ende nuk janë të gatshëm që të bashkjetojnë me të gjitha popujt në rajon, dhe ata ende janë duke vazhduar retorikën e cila nuk sjell paltim në këtë rajon, dhe sigurisht ata do t'i shfrytëzojnë edhe marrëdhëniet e mira të cilat i kanë qoftë me Rusinë apo me Kinën, dhe do të provojnë të lobojnë që kjo rezolut të mos kalon. Por po shohim edhe në anën tjetër një mobilizim në përkrahje të kësaj rezolute, dhe besoj që kjo shtyrje dhe ky rishqyrtim i tekstit të rezolutës shpresojmë që nuk do të zgjatë shumë dhe votimi do të kthehet shumë shpejt në Asamblenë e Përgjithshme ku edhe do të votohet. Dhe sa e rëndësishme është që kjo rezolut të kaloj në OKB? Çfarë rëndësi e ka, sepse në vazhdimësi është presidenti Serbisë Aleksandar Vučić i cili po thot dhe po përpiqet të krijojë një percepcion se nëse një rezolut e tillë kalon, atër i gjithë populli i Serbisë konsiderohet si gjenocidial. Po kjo rezolut ka disa arsye, apo është e rëndësishme për arsye se pranohen faktet të cilat janë të vërtetuara nga gjykatat, po ashtu do të kemi edhe një satisfakcion moral për familjet e viktimave, do të kemi përkujtimin e viktimave të gjenocidit do 11 korik, pra do të kemi një përkujtim ndërkombëtar të masakrës apo të gjenocidit i cili ka ndodhur në Srebrenicë, po ashtu kjo rezolut ka para parë që të mos bëhet glorifikimi i personave të cilat janë të dënuar për këto veprat penale, dhe në anën tjetër, kjo rezolut po ashtu ka parashikuar që personat të cilat e mohojnë gjenocidit të sankcionohen nga gjykatat sigurisht për mohimin e krimit i cili ka ndodhur. Sigurisht që kjo rezolut do të ndikon edhe në pajtim dhe do të ketë një efekt edhe për gjeneratat e ardhshme, sidomos gjeneratat e reja të cilat jetojnë në këtë rajon. Kalimi një rezolute të tillë, a do të jetë një standard edhe për shembuj të tjerë, a mund të bëhet edhe një ndërlidhje me luftën e fundit që ka ndodhur në Kosovë? Po tani kjo rezolut është specifikisht për Srebrenicën dhe për kujtimin ndërkombëtar të kësaj
të kësaj dite apo të këtij krimi që li ka ndodhur dhe ndërlidhja se si mund të bëhet me Kosovën, sigurisht që disa prej pikave të rezolutës janë që të mos glorifikohen edhe personat të cilat janë dënuar qoftë për krime lufte apo krime kundër njerëzimit, e ne e dim që personat të tillë apo kryerësit të tillë janë dënuar edhe prorët sërb për krimet të ngjashme, si që janë krimet kundër njerëzimit, krimet e luftës, nga organi i cili është krijuar nga Kombet të Bashkuara, pra nga Tribunali Penal Ndërkombëtar për Ish Jugosllavinë. A mjafton vetëm kjo rezolutë, zotri Alije, apo duhet të merren edhe më shumë vendime për t'i vënë para drejtësisë dhe për t'i dënuar ata që kanë kryer këto krime, që kanë kryer gjenocid në Srebrenicë? Ju keni përcjellur në vazhdimsi edhe dënimet që janë dhënë nga gjykata dhe Tribunali i Hagës, a janë në një linjë të drejtë për drejtë me këtë rezolutë, pra apo duhet të bëjë edhe më shumë drejtësia? Po sigurisht që deri më tani janë dënuar diku më shumë se 50 persona, dhe diku deri në 700 vjet burgim për krimin i cili ka ndodhur në Srebrenicë, dhe asnjëherë gjykatat nuk mund të i procesojnë apo të i dënojnë të gjithë personat të cilat kanë qenë të përfshirë në krimet të cilat ka ndodhur në Srebrenicë, por vendimet gjyqësore kanë një peshë mjaftë madhe